tani, 4 bashkite e qarku dybre, si pas informacionit që kemi marrë, janë nisur 1850 persona, janë nisur drejt protestës në Tiranë. Ata shprehen që parëzuar, këtë qeveri nuk kthehen ma në dibër për arsye që jashtë me mashtrimet e kësaj qeverie dhe në të rritë të janë larguar nga vendi dhe ata prandej kjo protestë mund të thamë që dëjet e pak fishme si pas banorve të qarku të dibërës. Ata pretendojnë që na ka mashtruar dhe në përrugën e Albrit që nuk është të bërë në kohën e dur dhe prandej ne nuk vizim parëzuar këtë qeveri nuk kthehen në Dibër si pas e banorve të qarku të Dibërës. Ato që në orët e para të mjesit janë nisur me makina private, disa janë nisur të organizuar me fugona, po kina vure që patrulla policie nuk ka patur në rrugë, ka patur disa makina policie në lvizje lart e poshtë, po jo për të ndaluar që mos të vinë në protestën e datës 11 në ora 12 që do të zhvillohet në Tiranë. Envera, kam patur probleme protestuesit, ka patur blokime në rruga, po kanë asur në patrullat e policisë që mund t'i kenë ndaluar gjatë udhëtimit për në Tiranë? Ne kena bërë një vëzhgim nga Dibra deri në kufijime të Tiranës në qafë Murrizi, po aty vetëm kena pa makina që lvizin në makinat e policisë që lvizin në lart e poshtë, po jo duke ndaluar ose ndonjë pozblok për të ndaluar protestuesit që mos të morin pjesë në protestë. Tani ato ka patur shumë protestues që janë nisur qëmbram me makina private dhe sot me autobuza të organizuar. Vetëm nga bashkia Matit dhe Eklosit janë rreth 800 persona, po këtu nga bashkia Bulqizës dhe bashkia Dibës, sipas informacionit sikur a përmenda më sipër, janë 1850 persona që janë nisur drejt Tiranës. Faleminderit Enver për informacionin. Isha me kolegun Enver Doçi në Dibër, edhe aty interes i madh i qytetarëve për t'ju bashkuar protestës, ndërsa tani do të kemi komunikim me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Tritan Sheu.